Të nderuar teleshikues, do të kishim dashur ta nisnim ndryshe këtë 2018, por edhe nëse nuk është politika, shkasi lajmeve të rënda bëhet kronika. Sikurse raportojmë rëndom gjatë vitit, dhuna është një plagë e shoqërisë shqiptare, por ajo është edhe më e papërshtypshme kur konsumohet brenda 4 mureve të familjes. Në fakt 2019 është çelur me 2 makabritete në familjet shqiptare, vrasja e 2 fish në Ballsh nga bashkëshorti dhe ajo e një bie nga jati në Greqi. Ju urojmë një herë mirëseardhje në studio 2 psikologëve të njohur, Anxhela Peza dhe Gëzim Tushi. Mirëmbrëma dhe mirëseardhje. Çfarë ndodh me familjen shqiptare? Edhe në rast se nuk konsumohen nga ata që jetojnë në Shqipëri, kësaj here kemi të bëjmë me 2 raste emigrantësh. I pari që ka mbritur në Shqipëri për të festuar vitin e ri dhe rasti i dytë një emigrant në Greqi, edhe ai shqiptar. Besoj që këto dy ngjarje që ndodhen ditët e fundit janë traumatike, janë jo vetëm nga pikpamja sasiore që është goxha shumë, një krim shumë me intensitet shumë të madh, fillimi i vitit në mënyrë të çuditshme, kur pritej që mbase ky vit do të ishte pak më ndryshe, më i qetë, sidomos në këtë aulën e rëndësishme sociale siç është familja, ku pritet të ketë ndryshime dhe ku pritet që të ndikojë pozitivisht në formimin human të njeriut dhe në zgjidhjen humane të kontradiktave, duket se familja shqiptare në mënyrë të papërfytyrueshme jashtë kontekstit evropian ka filluar të ketë një çrregullim të fortë gati her pas here duket sikur brenda tyre nuk jetojnë njerëz, po jetojnë kafsh. Dhe në një farë mënyrë disa familje po shndrohen gati në kopshtë zoologjik ku gjërat i zgjidhin kafshërisht. Ky është një problem shumë i madh. Është një deformacion shumë serioz sepse ky institucion bazë i jetës shoqërore po pson ruptura të mëdha që ka shkaqet e veta natyrisht. Besoj që krimi në familje, në qoftë që do t'i bëjmë një anatomi, do t'i bëjmë një prerje, si thua, një diagnostikim social të shkaqeve të tyre, nuk është se janë thjesht ekonomike, se kemi mbetur duke thënë që është varfëria një nga arsyet që rrit krimin në familje, ka ca arsye të tjera dhe rastet e fundit kanë të bëjnë me një përplasje kulturore, ose si thua, me një kornizë kulturore të ngushtë, patriarkale, maskiliste, që ka familja shqiptare për fat keq të trashëguar nga e kaluara dhe që ka akoma shumë të fortë, pathyeshëm, dhe që sjell pikërisht këto konflikte midis prindërve dhe fëmijëve të tyre, midis bashkëshortëve, të cilët bashkëshortët shqiptarë janë ballkanik dhe duan ta vendosin ata kufirin për gratë. Sa herë zonja Peza, tipologjia e vrasësit është krejt ndryshe. Është ajo e një emigranti që është larguar nga Shqipëria, jeton në një shtet tjetër, presupozohet që përballet me një kulturë tjetër, me një vend ndoshta më të arsimuar, shumë më ndryshe nga Shqipëria, më të pasur, e megjithatë ka mbetur ende peng i psikologjisë shqiptare. Të gjithë ata që hasin emigrantët sigurisht e din mirë që emigrantët të cilët jetojnë në vende europiane, në vende të tjera që janë jashtë kufijve të Shqipërisë, mbeten po konservator për shkak të mos socializimit me kulturën tjetër ku ata kanë shkuar të punojnë dhe të jetojnë, sepse jeta e tyre është më shumë e zgjatur në orare të punës dhe sigurisht që çfarëdo jete që ato zhvillojnë jetën e tyre sociale, kur kthehen në vendin e tyre, në adheun e tyre, ato mbeten po me të njëjtën kulturë dhe po me të njëjtën traditë, duke u sjell me familjen e tyre dhe duke prindëruar njëkohësisht ashtu siç kishim rastin e një vrasje tjetër. Të qenit konservator në shtetin e tyre i bën ata më shumë maskilist, më shumë të burrëruar deri në aktet e dhunës dhe në aktet e vrasjes njerëzve të tjerë, siç është në këtë rast familja. Po, profesor Tushi, në fakt shifrat janë tronditëse. Për 2018 kemi 16 gra dhe vajza të vrara nga partnerët, nga bashkëshortët, pra dhuna në familje është e madhe në Shqipëri. Dhuna në familje, po të përdorim një term të Zakarias, të një intelektuali amerikan, është demokratizuar. Domethënë, tani më dhuna është përhapur kaq shumë, është në zonat urbane dhe në zonat periurbane, është në zonat rurale edhe në zonat metropolitane, madje edhe në emigracion akoma, për shkak të mentaliteteve transplatohet, si thua, ai modeli ballkanik në marrëdhëniet midis njerëzve në familje. Egzagerimi i dhunës natyrisht ka shumë, thashë edhe një, ka shumë faktor. Mendimi im është që krimi në familje duhet na detyrojë që jo të merremi me rastet enumerative të krimeve, apo me tipologjinë e veçantë, me formën e veçantë të krimit si ka ndodhur në Korfuz, si ndodhi në Ballsh, po modelohet, profesori, gjitha kjo kam përshtypjen që modelohet her pas here, edhe vrasja grave, se pikërisht ka nisur ky vit, e thënë në mënyrë të rishtueshme, duke i marrë jetën pikërisht femrave. Problemi është që jetët e femrave në këtë shoqëri
me sa duket për fat keq do vazhdojnë të merren për disa arsye që janë thelbësore. Jo vetëm për terrenin ballkanik, se duhet ta pranojmë që dhuna mbi gratë në këtë rajon të Europës është shumë e lartë, është atipike, është jashtë çdo norme. Por kam përshtypjen që një pjesë e madhe e dhunës është pikërisht e këtij mentaliteti që burrat shqiptar, të cilët po vazhdojnë të mos emancipohen, e mendojnë gruan, femrën e tyre, e mendojnë si pronë personale, me të cilën mund të sillen si të duan. Megjithatë, profesor, kam përshtypjen se ka dhe një mentalitet ballkanik edhe në raportimin e lajmit. Për shembull, nga mediat greke, jemi njoftuar se përshkrimi i vrasësit shqiptar që vrau të bijën për shkak se ajo dashuronte një afgan, raportohej si me termin homogjenis, pra kur duan të përcaktojnë një shqiptar, përdorin pikërisht këtë term, për të distancuar nga emigranti. Sigurisht kjo... Paka ishte minoritar. Sigurisht kjo është naturisht është një model i cili mund të përdoren dhe argumente raciste dhe sidomos ndaj nesh janë të gatshëm për t'i përdorur këto. Edhe ne japim lëndën e parë për të na etiketuar si të tillë. Po unë kam përshtypjen që këtë nuk e bëjnë vetëm shqiptarët, e bëjnë dhe europianët. Problemi është që tek ne duhet i pranojmë që janë ca shkaqe të tjera. Dhe sipas mendimit tim, krimi në familje është pikërisht qoftë jashtë Shqipërisë, është një transplantim i modelit të vjetër arkaik të zgjidhjes së marrëdhënieve të konflikteve. Keni parasysh që familja shqiptare nga një vatër e ngrohtë që duhet ishte, ku duhet të zgjidheshin në mënyrë konsensuale konfliktet dhe gjërat që janë të natyrshme të ndodhin në çift, apo jo, zgjidhen në mënyrë të krejtësisht të gabuar, pra pa tolerancë, pa humanizëm, pa mirëkuptim, vazhdojnë meshkujt në familjen tonë të kërkojnë që ata të vendosin se... Por më tepër, femra shihet ende si një pronë. Absolutisht, pronë e burrit. E para, e dyta, ai duhet vendos kufirin çfarë i lejohet dhe çfarë i ndalohet gruas së tij. Kjo ka marrë fund dhe do na ndodhin hata të mëdha në këtë shoqëri, nëse meshkujt nuk do të kuptojnë që femra është bashkëshorte, është partnere, nuk është vasale, nuk është skllave e burrit e mashkullit që duhet bëjë ai si të dojë. Po, zonja Peza, në fakt sa herë kemi ngjarje apo raportojnë ngjarje të tilla tronditse, menjëherë ajo që dëgjojmë në rrjetet, që lexojmë në rrjetet sociale apo reagimi i menjëhershëm është të kthehet dënimi me vdekje. Po, a mjafton vetëm të dënohet dhuna, si duhet të ndërgjegjësohet shoqëria? Fakt, janë bërë edhe disa lëvizje nga ana e shtetit shqiptar për të frenuar fenomenin, është ndryshuar edhe ligji, megjithatë rastet e dhunës vijojnë të jenë të shtuara. Në fakt, sipas profesionit që kam, nuk është se kam kompetencat e duhura për të folur për kthimin e dënimit me vdekje, absolutisht që unë nuk jam dakord për dënimin me vdekje, por këtë e vendosin ligjvënësit, ato që rregullojnë shoqërinë shqiptare, thënë në këtë formë dhe çdo shoqëri tjetër. Sipas lajmeve që janë raportuar, personat të cilët kanë kryer vrasjen kanë qenë në efektin e alkoolit dhe dihet që alkooli ka një sër ndikimesh tek individi dhe mbi të gjitha te sistemi nervor i njeriut, sepse është vetë alkooli i cili pengon, le të themi, neurotransmetuesit tek njeriu dhe në këtë formë dëmton qelizat e tij nga 1000 deri në 2000 sipas të vërtetuara të shkencës, dëmton edhe ripërtëritjen e neuroneve të reja duke shkaktuar kështu agresivitetin tek partneriteti, pra tek mashkulli në këtë rast, dhe deri aty sa kjo gjë ka arritur duke i marrë jetën edhe femrës, sepse duhet zbuluar dhe duhet shkuar deri në fund që pse bëhet një krim. Vërtet vriten femra dhe kjo gjë unë them që është më shumë edhe modeluar, sepse kemi një dilemë që mediat a duhet ta përçojnë lajmin deri tek qytetari apo nuk duhet ta përçojnë lajmin e vërtet dhe të thellë ashtu siç ka ndodhur realisht. Ka problem vetë te raportimi, mënyra se si raportohet lajmi. Sepse mund të modelohet. Ka kemi lexuar sot, mediat shkruanin që shkak i krimit është mos lejimi i bashkëshortes për të shkuar në shtëpi. Domethënë nuk është kjo mënyra, ka dhe një mënyrë të gabuar të raportimit. Më fal që ndërhyj, ndoshta ka të bëjë dhe zanafilla se si ata janë martuar dhe si e kanë ndërtuar jetën në çift, sepse nëse është ndërtuar, le të themi, me mbledhëri ku pjesa më e madhe e autoritetit ka qenë i mashkullit, pra i burrit në këtë rast, femra në një farë mënyrë ka pranuar në nshtrimin e saj, absolutisht në nshtrimin që t'i merret jeta një ditë në një moshë aq të re dhe mbi të gjitha motrës, por kështu nis zanafilla që
kjo shoqëri shkon keq deri në tranzicionin shoqërore që ka deri sot. Ligji shqiptar ndaj dhunës në familje tashmë ka ndryshuar. Nuk lejohet më gjykimi i shkurtuar, pra nuk falet më 1/3 e dënimit nëse pranon fajin, por gjithashtu ka një dënim maksimal nga 35 deri në burgim të përjetshëm, atë që rrezikon edhe bashkëshorti të ndjerës gjykatëses Fildes Afizi. Megjithatë, dhuna është ende e pranishme. Më së shumti konsumohet brenda dyerve, mureve të shtëpisë dhe nuk raportohet mbi të gjitha. Shikoni, nëse do të bënim një studim kështu statistikor, unë sipas gjykimit tim mendoj që 80% e krimeve që kryen në shoqërinë tonë kryen në familje, në këtë kështjell të jetës private, ku është vështirë të evidentohet vrasja, po dhuna edhe këto format e tjera qoftë verbale, fizike, psikologjike, nuk evidentohet. Unë kam duhet të theksoj diçka, se problemi është që të gjithë analizojmë problemin, po çfarë duhet të bëjmë, si duhet ta ndalim këtë të keqe. Sepse ka njerë duket se ka një situatë fatale që s'kemi që bëjmë krimi të familje, sepse ai është i tillë etj etj. Po, janë bërë ndryshime në legislacion, janë bërë ndryshime, ka strategji për kundra dhunës, kundra krimit etj etj. Problemi sipas gjykimit tim është që kjo situatë nuk po përmirësohet sepse faktorët që kanë role, detyra dhe përgjegjësi qoftë për parandalimin, qoftë për ndëshkimin e krimit janë të frakturuara. Nuk janë sinkron, nuk kanë kohezionin e tyre të brendshëm. Që do të thotë që nga puna edukative në familje për të humanizuar ata fëmijë tanë që mos bëhen kriminal, që nga shkolla që duhet merret akoma më shumë me formimin qytetar. Tani këta janë meshkujt shqiptar. Çështja çfarë mund të bëjmë ata, se nuk mund të bëjmë revolucion antropologjik që t'i transformojmë në të tjerë. Këta janë njerëzit tanë. Çështja është me këta njerëz çfarë duhet bëjmë. Me këtë brumë si duhet ta gatuajmë. Pra, familja, shkolla, media, pjesa e parë e institucioneve që kanë të bëjnë me parandalimin dhe me edukimin, me formimin qytetar të tyre, është i rëndësishëm. Këto institucione janë braktisur në këtë aspekt, të formimit tyre human. Do me thënë, kemi filluar të edukojmë njerëz të fortë, të dhunshëm, maskilist, të egër, dhe po vazhdojmë ky proces, vazhdojmë që në kopshte. Kemi shikojmë që ashtë. Kjo është e para. Pjesa e dytë është pjesa e ndëshkimit, që është e pandar nga pjesa e edukimit. Duhet i lidhim këto dy hallka. Duhet i lidhim jo në ajër, jo me organizata të thjeshta, jo qeveritare që bëjmë kështu bravurat jashtme dhe këto ngjarjet komemorative mblidhen për të bërë atë date, atë të tjerë. Jo, ky duhet një operacion zinxhir. Pra ndëshkimi duhet jetë ashtu siç e ka legjislacioni, pa mëshirë, radikal, i plot, në mënyrë që kriminali ta dijë përfundimin e aktit të tij, por unë ju garantoj që edhe vendosja e krimit me vdekje nuk e ndryshon situatën nëse nuk ndryshojmë këto element që kanë të bëjnë me edukimin, me parandalimin, me kulturimin, me formimin e këtij ambientit të përgjithshëm qytetar, të emancipimit të meshkujve tanë që të dalin nga koraca e kafshës që vetëm të vras gruan, bashkëshorten, të dashur, nënën, gjyshen e tjerë, vetëm pse është femër. Po, dhe pavarësisht vështirësisë që ka matja e dhunës në familje, për 2017-ën, thash, dhe 2018-ën raportohet një rritje e dhunës në familje. Gratë janë viktimat më të shpeshta të kësaj dhune dhe gjatë 2017-ës për çdo 10.000 gra numëroheshin rreth 23 gra të dhunuara. Një pjesë e madhe e tyre nuk e denoncojnë për shkak të frikës, për shkak të vështirësive ekonomike, për shkak të marrëdhënieve të vështira me prindrit që nuk i pranojnë më të kthehen në Shqipëri, për shkak të fëmijëve që kanë. Dhe gratë intelektuali janë ato që mbajnë numrin më të lartë që nuk raportojnë dhunën sepse kanë një reputacion për të mbajtur, kanë një familje që duan të çojnë përpara dhe janë pikërisht ky numri më i madh që nuk e raportojnë dhe nuk e denoncojnë dhunën e tyre. Më pas, pastaj sipas statistikave janë pjesë të tjera shumë të dukshme ato që raportohen. Personat të cilën e denoncojnë dhunën dhe raportojnë dhunën, flasim gjithmonë për dhunën fizike, sepse atë psikologjike është për të vërtetuar dhe për të parë edhe nga specialistë të tjerë, janë në bazë të shenjave dhe në bazë të ekspertimeve që bëhen nga ana mjeko-ligjore apo nga ana e raporteve të tjera psikologjike, psikiatrike që mund të denoncojë dhe mund të japi pretendimet pra vetë gruaja. Problematika në vendin tonë, ajo që qëndron më e theksuar është që dhuna fizike shkon deri aty sa i merret jeta një femre dhe kjo është një tranzicion themun kulturor, ashtu siç kanë thënë dhe të tjerë, që ka vazhduar akoma duke u bërë një pushtet i pamëshirshëm kundrejt femrës, sepse bëhet fjalë që jeta e femrës merret edhe vajzës tënde, gjëja që është më e dhimbshme dhe më e trishtueshme. Absolutisht në jetën në çift dhe në jetën bashkëtorë mund të ketë gjëra që
nxisin debatin, nxisin sherin dhe mund të degenerojë deri në dhunë fizike, po kur bëhet fjalë për fëmijët, aty është absolutisht më e dimshme. Në fakt, krimi profesor që ndodhi në Greqi, ai vrasjes vajzës nga ana e babait dhe varrosja makabre në oborrin e shtëpisë, ishte një ngjarje tronditse. Shpeshherë vuajmë atë mënyrën se si na trajtojnë të tjerët apo diskriminimin racor, dhe kur vjen puna diskriminojmë ne të tjerët, diskriminojmë vajzën, bijën tonë, pikërisht e dashuron një afgane, dashuron tjetrin. Sigurisht, ngjarja që ndodhi në Korfuz përveç të tjerave nxori edhe këtë elementin tjetër që ishte për motive raciste, absolutisht. Dhe me sa duket këto efektet multikulturore të terreneve ku shkojmë, do më thënë në terrenet ku emigrojmë, me sa duket nuk e kanë atë impaktin e dur, me sa duket dhe atje ne duam të krijojmë ato enklava, do më thënë të marrim atë zonën e fshatit nga Ballçi, apo nga Vlora, apo nga Korça, apo ku diun, nga janë, këta dhe duan ta çojnë atje në Korfuz, duan ta çojnë edhe në Paris. Dhe kjo bën pastaj që po keni parasysh që një pjesë e madhe e krimeve, qoftë në Korfuz, qoftë në Tiranë dhe kudo, pikërisht po ndodhi nga që ka një përplasje shumë të fortë midis ndryshimit e emancipimit të femrave. Unë e kam thënë vazhdimisht, femrat e shekullit të 21 nuk janë më femrat e shekullit 19 në Shqipëri. E kanë gabim ata që mendojnë se duan gruan vetëm robin të tyre, e duan të jetë midis shtëpisë, lavatriçes dhe banjës për të bërë punë e shtëpisë. Jo, ka ndryshuar. Dhe kjo kontradiks nuk po kuptohet dhe ky është generatori i parë i dhunës dhe i krimit. Sigurisht është dhe papunësia, është që ka ndikimin e vetë në situatën e gruas në jetën familjare, sepse ju thatë një pjesë e dhunës nuk deklarohet, po keni parasysh që një pjesë prej tyre e kanë martesën, e kanë shtëpinë e burrit në një farë mënyrë dhe një vatër ku ushqehen. Po ta interpretojmë nga pikpamja filozofike dhe po të kthehemi me idetë e Simone de Beauvoirit, do ta quajmë tjetër për tjetër, por ne nuk e kemi këtë gjë, ne e pranojmë. Prandaj unë them që në shoqëria shqiptare ka nevojë pikërisht të merret edhe me emancipimin e meshkujve. Unë e mendoj që është një revolucion që i ka ardhur koha. Meshkujt tanë duhet të ndryshojnë mentalitetin në raport me femrat e tyre, me nënën, me gjyshen, me gruan, me të dashurën, me bashkëshorten që e ka apo të divorcuarën, në mënyrë që të ndërtohet një sistem i komunikimit human midis tyre. Një sistem që ndoshta mungon sot, ndoshta kjo është edhe arsyeja pse kemi ngjarje të tilla. Sepse siç e thash, të dy hallkat i kemi me defekte, edhe pjesën e parë të ekuacionit, sistemin e edukimit, ato institucionet nga familja, shkolla etj, dhe institucionet e tjera që nuk kanë impaktin e dur, pra janë ligje të shkruara, janë strategji të shkruara. Impakti i tyre është akoma më i ulët. Pyetja që duhet i bëjmë çfarë po ndodh është kjo, nga duhet i kthejmë sy, duhet i kthejmë nga vete. Dhe kjo do të thotë mos merremi thjesht me krimin e radhës, dhe as me kriminelin e radhës, i bjem nga mrapa shkaqeve të tij psikologjike, sociale, ambientale etj, po të merremi me krimin në shoqërinë tonë. Me krimin në shoqërinë tonë dhe të ndërtojmë ato mekanizma që mund të bëjnë zap krimin, që mund të thyejnë dhëmët kriminalit. Një krim që është ndoshta indikuar edhe për shkak të atij deformimit të madh 50 vjeçar që ka kapsuar njeriu shqiptar. Në këtë rast, unë do thoja që divergjencat kulturore, sepse ne kemi pasur dhe shumë migrime brenda vendit tonë, në një kohë që nuk ekzistonin ka shumë migrime brenda vendit dhe njerëzit duhet të rinin aty ku kishin lindur, aty të jepnin kontributin, apo njerëzit më të mirë të shkonin dhe të jepnin kontributin realisht aty ku ishte nevoja. Divergjencat e mëdha kulturore, si të jetuarit brenda në Shqipëri dhe si të jetuarit jashtë, kur një fëmijë merr një edukim tjetër europian apo ballkanik dhe ti në shtëpi mundohesh e ta edukosh me ato tradita që mund të kenë ndodhur në vitin 60 apo në vitin 70 në Shqipëri, këtu fillon përplasja shumë e madhe. Këtu fillon edhe krijohen një përplasje për të cilën kemi detyrë të punojmë që të gjithë. Profesor Tushi, faleminderit. Anxhela Peza, faleminderit që ishit në studio në Ora News.